Dhe për zdo vit i kemi marë licencat realisht duke pas parasysh që kemi vazhdu në meritmin e njëj dhe jënë se cila federati ka kry obligimet e vetat e cilat i ka pas karshi ligjeve të shtetit dhe ministris. Por tash ka ndohë që është boni uzim administrativ i ri dhe në kodrë të këti administrativ në bazë të uzimit administrativ, në bazë të ti jënë kërku dokumentacione rrish të azi si kur të jetë një licencimi ri. Kjo ka ndodhe me Federatën e Futbolit, edhe pse Federata e Futbolit normalisht është një federatë ma voluminoze dhe me ma dhe në vend, cila ka shumë aktivitete, ka shumë klube, ka shumë skuadrat e cilat duhet të licencohen tashmo. Ne kemi marrë masat dhe normalisht si federat, i kemi që dokumentacion në kërkuar në basë uzimit administrativ, i kemi pas disa këthimet të cilat për mu kanë qenë do disa edhe të pa regullta, ose nuk kanë qenë në kodrë të uzimit administrativ. Pa këthime, janë kërkuar dokument të ashtes? Jo, në fakt është kërkuar diçka që ë, është nuk e kompasit arsyshme, si për shambull, ka ndodhë të një amen, si kur tjetë amni I në fund, dhe më thonë, sepse i kanë kërku e, që nga fillimi, dhe më thonë, edhe këto vërtetimet të cilat, apo certifikatat që nuk je në nëhetime, që nuk je i denu me kështu gjanash, dhe njënën për i tyre... Janë procedurat zakonshme. T zakonshme, njënën për i tyre e, ka has që e, e ka pas emrin me A në fund, dhe ne kemi shenu me E. Si për shampë, ja u thëmë dhe emrin, vjolcë, vjolca. Në kanë këthy si të regullt, po dëshojmë a është kjo, së është kjo, na e vërtetoni këtë gjatë. Në kja ka qenë pak egzagerume, mm -hmm. një prej ty në dhe shumë senet e tira kështu, dhe më thonë është pa po, pak një loj. Edhe pse në atë komision, besoj që jënë e ka caktu ministri dhe njështë të ministris, që jënë, nuk është ndë një njëri që li ka kuptu, ose që si është marrë me futbol, ose një menagjeri futbol, ose drejtori sportit, mm -hmm. po jënë njërës të cilët administratorë që punojnë në federatë dhe faktikisht federatë në futbolë dhëtë me qenë dikush që e një pak ma shumë, që e një pak... Po thani se janë persona jo kompetencë? Pak përsa, njërë... fërmin, po tash nuk mund të qujnë e kompetencë sepse i ka zxedhë ministri, edhe ushtë e drejtë i ministrisë, edhe zxedhë këndonë ministria, këndeshe ka para pa po ministri. Por gjithë se se si, nuk është një njëri që e kuptonë futbolin. Tishtë të dikush një njëri që e kuptonë futbolin drejtë, kështë malet edhe për neve qka do të ndryshon të nësë do të ishë njerë që kuptojnë futbolin? Po sigurisht, për përsham, do të ndryshon të rastin kër e kemi një klub. E kemi një klub dhe ka kërku, për a i klub mund t'i ketë, ekipën e parë që e qumë, ekipën e seniorve, ekipën e juniorve, futbolin e femna, shkollën e futbolit në, në kuadrët e ti, dhe nuk kërkohet për atë klub përse cilën e kip tash uhum. të licencohet. Sëpse është në kodrët një klubi, licencon klubin. Po me gjitha nivellet që i me që ka. Po të ishte dikush që e kuptonë ma mirë, dhe më thonë nëse kështë ka pas paracitje në futbol, nëse pjesë e futbolit ka qenë, sigurisht që këto e kuptonë pak ma më ndryshë. Da është një sojë edhe në vendet e rajonit, dhe më të merën si, si krasime. Vendet, në vendet e rajonit, realisht nuk ka kësi loj licencime, nuk është bërë në asë një vend tjetër. Farë. Sepse në e me licencu pastaj në UEFA dhe në FIFA, dhe kjo vesh mund të përsëritet ose të vazhdohet të ndrojt diska nëse. Ose miret licenca nëse bot në do anomali, nëse Federata Futbolet ka bot në do një me diqë fari, miret licenca dhe rrishtazi, para qëtë dokumentacionin për licencim në kuadrë të ministrisë. Federata...